Një aksident ajror ka ndodhur në Washington ku një avion pasagjerësh me 64 persona u përplas me një helikopter ushtarak dhe ra në lumin pa të mag. Deri tani ekipet e shpëtimit kanë nxjerrë disa trupa nga uji, por bilanci përfundimtar mbetet akoma i paqartë. Zhytësit po punojnë në kushte të vështira pasi mbetet e avionit dhe helikopterit ndodhen në një pozicion të paqëndrueshëm. Shkaqet e përplasjes ende nuk dihen. Sekretari Amerikan i Mbrojtjes e cilësoi ngjarjen si tragjike, ndërsa autoritetet po hetojnë mundësinë e një gabimi teknik ose gabimi njerëzor. FBI ka përjashtuar mundësinë e një sulmi terrorist. Sipas autoriteteve ajrore, avioni American Airlines po dhëtonte nga Wichita në Kananas. Helikopteri ushtarak kishte 3 ushtarë në bord dhe ishte në mision stërvitor. Presidenti Donald Trump shprehu tronditin e tij për ngjarjen dhe falenderoi ekipet e shpëtimit për punën e tyre. Ai premtoi informacione të mëtejshme sapo të jenë të disponueshme. Ky aksident vjen pas më shumë se një dekade pa ngjarje fatale në fluturimet e pasagjerëve në SHBA. Megjithatë, incidentet e fundit kanë ngritur shqetësime për sigurinë ajrore në vend.